Para 55 vitesh, me 16 shtator 1969, u ndan nga jeta themeluesi i gjinisë së operës kombëtare shqiptare Prenk Jakova. Kompozitori i njohur Shkodran lindi me 27 qershor të vitit 1917 në një familje jo vendase, por me prejardhje nga Gjakova. I biri i Kolës së Ded Jakovës, gjyshi i ti Deda që i dhën pas muzikës dhe i binte klarinetës në kolegjin Savarian. I ati Kola që e pjesmarës dhe organizator në frontin e luftës Koplikut. Prenka kishte edhe dy vëlezër, Dedën dhe Qeskun, që do të bëheshin fotograf dhe muzikant përkatësisht. Jakova ndoqi shkollën fillore në vitet 1924-29 në shkollën Skënderbeg dhe më pas vijoi liceun Illyricum në qytetin e lindjes, kundër të tjerë i dha mësim edhe atë Martin Gjoka. Në tërsi, Prenk Jakova është njohur si arsimtar, muzikant dhe kompozitor. Gjatë shkollimit të mesëm kaloi nga liceu në gjimnazin e përgjithshëm të Shkodrës, të cilin e kreu me 1935. Gjatë shkollës, që antari bandës në shkollë dhe me nëzitjen e të atit, nisi të aktronte në shoqërit teatrore Bogdani dhe Vllaznia. Mëtej, banda e shkollës u shëndrua në bandën e qytetit dhe Jakova që e klarinetisti i saj. Gjatë kësaj periudhe, Jakova nisi të shkruante motive muzikore mbështetur në motive të këngëve popullore të mirë njohura, ndër të cilat Delja Rud, Hajredini, Besa e Njëtrimi dhe Shkojevi Fluturim si Zogu. Kur ishte 18 vjeç, u caktua drejtor artistik i bandës së shkollës, ku luanin aso kohe të vegjlit Qesk Zadeja, Tish Daia, Tonin Harapi, Simon Gjoni dhe kompozitor të tjerë të ardhshëm shqiptar. Jakova nisi të kompozonte marshe dhe kantata. Më 2 janar 1936 u dërgua që të jepte mësim në Bërdic, ku dha mësime muzike dhe për vete nxuri kitarën. Për gjatë verës së vitit 1939 bleu një fizarmonik dhe mësoj t'i binte edhe asaj. Vjeshtën e po ati viti u caktua që të jepte mësim në internatin e Oroshit, ku shkroi një pjesë muzikore për fizarmonik të tituluar Mali dhe më pas Fyellin e Bariut. Me 1942 shkoj të studion të klarinet në Akademin Kombëtare të Shënqiles në Rom, studime që i përfundoj shkëlqyeshëm. Fundi i vitit 1944 e gjeti Jakovën mësues, po prap në Shkodër, më te e morën për të ndihmuar në aktivitetet që bënte kori i brigadës i sulmuesve në shtëpinë e rinis, ku Jakova u caktua përgjegjës. Në atë periudh, Prenka u arrestua dhe u mbajt në hetuesi për shkak të vrasjes së vëllait të tij duke luftuar kundër partizanëve komunist. Me grupet e amatorëve, instrumentistëve, solistëve dhe korit që kishte në patronazh, Prenka dha shfaqje jo vetëm në Shkodër, por edhe në Ulqin, Cetinjë e Titograd. Të gjitha punimet mbasi kalonte në piano, çdo pas dreke deri natën vonë i konsideronte të përfunduara. Kompozitori ishte shumë i vendosur dhe këmbëngulës për ta çuar punën deri në fund. Ashtu siç e kishte programuar ai vet, dhe në maj të vitit 1958 ai ja doli që të vërë në skenë operën Mrika. Vepra Mrika ishte opera e parë në historinë e artit muzikor shqiptar, të cilën Prenk Jakova e shkroi në bashkëpunim me libretistin Lazar Siliqi dhe regjisorin e njohur shkodran Andreas Kanjeti, e që u vu në skenën e teatrit Migjeni të Shkodrës. Ndërsa këngët e tij, Syrin si qershia dhe Margjelo janë më të njohura, edhe pse kanë kaluar dekada që kur kompozitori shkodran i shkroi veprat e tij, ato vazhdojnë të dëgjohen. Veprimtaria muzikore që la Prenk Jakova është shumë e pasur. Ajo përfshin 10 vepra vokale, këngë korale të përpunuara, pjesë orkestrale e korale, pjesë për band, muzikë filmash e deri tek operetat e operat. Prenk Jakova konsiderohej si një nga kolosët më të mëdhenj të muzikës shqiptare të gjitha kohërave. Pas suksesit të madh që u arrit me vënjen në skenë të operës së parë shqiptare Mrika,
gjatë një vizite që bëri në qytetin e Shkodrës, Enver Hoxha, u takua me Prenkën dhe i kërkoi atij që ta bëjë një operë tjetër për Skënderbeun. Njën nga funksionarët e lartë të qytetit të Shkodrës, i cili ka qenë prezent në atë bisedë Prenkës me Enver Hoxhën, dëshmon. Pas atyre fjalëve të Enver Hoxhës, Prenka ju përgjigj. Po, mor shoku Enver, por puna e operës nuk është si bukët që i fut kur të duash në furë. Pas përgjigjes së Prenkës, Enver Hoxha filloi të qeshte dhe dha porosi që t'i plotësoheshin të gjitha kushtet atij me qëllim që ai të vinte në skenë operën Skënderbeu. Kujton ish funksionari i lartë lidhur me bisedën e Enver Hoxhës me Prenk Jakovën. Pas këtij takimi, Prenka ju vu punës duke punuar nga mëngjesi deri në orët e vona të natës për të realizuar atë që i kishte vënë si detyrë Enver Hoxha. Ai e shkroi të gjithë muzikën e operës Skënderbeu. Kur e përfundoi muzikën e saj dhe e solli për miratim në Tiranë, Prenkës i nxorën shumë pengesa, ata që ishin ngarkuar për shikimin e saj, i kërkonin të shkurtonte disa pjesë që sipas tyre stononin. Prenka refuzonte në mënyrë kategorike për ta bërë atë gjë dhe i vetmi që i doli në mbrojtje ishte ministri i kulturës Fadel Paqërami, i cili në atë kohë kishte dalë hapur kundër metodave të vjetra e konservatorizmit. Ndonëse opera Skënderbeu u shfaq dhe pati sukses të madh, e Prenka pati përgëzime edhe nga vet Enver Hoxha. Peripecit për realizimin e saj lanë gjurmë të thella në gjendjen shpirtërore të Prenkës. Kjo gjë ndodhte në një kohë kur Prenka kishte nënën e tij të paralizuar në shtëpi, gjë e cila ja rëndoi së tepërmi gjendjen e tij nervore. Nisur nga këto strese që ju paraqiten, me 9 shtator të vitit 1969, kompozitori i famshëm Prenk Jakova tentoi të jap fund jetës së tij në mënyrë tragjike, duke u hedhur nga kati i dytë i shtëpisë së kulturës. Një javë më pas, me 16 shtator, vdiq nga plagët e marra në spitalin e Tiranës. Ai ishte 52 vjeç. Në varrimin e tij mori pjesë gjithë populli i Shkodrës, kurse nga Tirana u dërgua vetëm sekretari i lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve. I vetmi favor që ju bë atij nga shteti komunist ditën e varrimit ishte dhënia e lejes që ai të varrosej nën tingujt e bandës muzikore të qytetit, të cilën ai e kishte formuar vetë. Prenk Jakova ishte një artist i madh, që me gjithë tragjedinë dhe dhëmbjen që kishte, arriti të mbjetonte dhe të shkruante, duke ju imponuar regjimit komunist me forcën e gjenisë së tij. Me gjithë karrierën e tij të suksesshme artistike, për të cilën fitoi respekt e admirim nga ardhashësit shkodran, fundi i Prenkës do të ishte disi i ngjashëm me atë të vëllait të ekzekutuar, sepse duke mos e duruar dot mjedisin përreth tij, duke e parë veten në një gjendje pesimizmi të pashpresë, ai zgjodhi rrugën e vetvrasjes, pikërisht në shtëpinë e kulturës në Shkodër, pikërisht në atë institucion ku ai kishte punuar e shkruar një jetë.